unë t'jap vëndë dy numra që besoj janë interesant. Do t'i kemi dhënat sërish të publikuara shumë shpejt, po ka bashkitë cilat mbledhin 600 lek të ardhura në vit. Kaq? Po, 600 lek për frym në vit. Pra 600 lek të reja për frym në vit. Vit, kaq. Po, kaq. Dhe ka bashki të cilat mbledhin 34.000 lek për frym në vit. Dhe nuk është Tirana. Është një bashki e vogël tjetër. Është Saranda apo Imara? Qytet mbretëtare. Padyshim. Por kjo do thotë që midis bashkisë që performon më pak mirë dhe bashkisë që performon më mirë, ka një diferencë përputhuese 7 herësh. Që do thotë normalisht nuk duhet ketë 7 herë diferencë midis këtyre dy bashkive. 60 kusur herë. Kush ishte bashkia që kishte 600 lekë? Pak rëndësi ka se do ta bëjmë se analizat janë paraprake, do ta bëjmë me të dhëna specifike, do ta publikojmë shumë shpejt të dhënat. Që mos ti presin veshin njeriu pa e pas dhënat e pastra dhe të qarta. Por besoj që thelbi i realitetit është që ka mundësi shumë që bashkitë të përafrohen në sasinë e të ardhurave që të mbledhin.